e gjithë qeverisja e Tiranës tashmë është një aktivitet i përditshëm dhe i vazhdueshëm kriminal. Çdo akt, çdo veprim, çdo firmë, çdo vul e Edi Ramës dhe ministrave bëhet vetëm për të vjedhur, vetëm për të grabitur, vetëm për të përfituar padrejtisht. Me këtë përkufizim për qeverinë e Edi Ramës, Lurzim Basha komentoi dy rrugët që u dhan me koncesion, Orikum Llogara dhe Milot Baldren. Koncesionet sipas Lurzim Bashës do të sjellin pasoja shkatërruese dhe parashikoi destabilitet të vendit. Sot e gjithë kupola e Partisë Socialiste, rilindja, është e kapur nga krimi dhe interesat e privatëve. Të gjitha politikat e saj janë kriminale dhe shkatërruese për proceset politike në vend, nga vjedhja e zgjedhjeve tek çdo veprimtari tjetër politike. Për koncesionet kriminale dhe pastrimi masiv i parave në ekonomi, janë gjithashtu rrezik për sigurinë kombëtare dhe rrezik për destabilizimin politik, social të vendit. Zgjidhja e situatës sipas Kryedemokratit Basha do të vi përmes një legjislacioni të ri që po përgatitet në Selim Lu e do të nisë zbatimin kur opozita do të bëhet shumicë qeverisëse. Që ditën e parë të qeverisjes, para çdo gjëje dhe mbi gjithçka tjetër, ne do të ndërmarrim një operacion të gjerë të paparë e të padëgjuar ndonjëherë, me shtrirje nga Shqipëria në vendet e tjera për hetimin, zbulimin dhe ndëshkimin e të gjithë vjedhjeve dhe grabitjeve. Hetimi do të përfshi pasurinë e gjithë ish zyrtarëve dhe zyrtarëve tanishëm, ata ish ministra, ish sekretar përgjithshëm, që janë larguar pasi mbushën xhepat. Politikanët e punonjësit publik nuk do të mund të blejnë asnjë kostum, e jo me vila dhe makinat shtrenjta, pa u hetuar për burimin e parave. Teksa opozita vazhdon me denoncimet për qeverinë, kreu i saj Edi Rama prej dy ditësh i qetë pushon, drekon dhe shëtit në turqime Erdoganin.